Të japim gjithë mbështetjen tonë për Ukrainën, ashtu siç e kemi bërë që nga dita e parë e invazionit të paprovokuar dhe ilegal të Rusisë kundër Ukrainës, duke vendosur sanksione, duke mbështetur qytetarët e Ukrainës, duke mbështetur ushtrinë ukrainase, këtë do ta bëjmë edhe tash e tutje. Sot në samit do të flas për hapat konkret që Kosova po i merr në këtë drejtim së bashku me aleat dhe partnerë të tjerë. Dhe natyrisht do t'jemi këtu deri në fitoren e Ukrainës. Do kërkoni njohjen e Kosovës nga Ukraina? Këto janë çështje bilaterale, ne gjithnjë e kemi bërë një kërkesë të tillë dhe do të vazhdojmë ta bëjmë me mirëkuptimin e plot që Ukraina është në një gjendje të jashtëzakonshme, është në gjendje lufte, duke luftuar për lirinë e saj, për pavarësinë e saj dhe për vlerat që janë aq të rëndësishme për secilin prej nesh. Jam e bindur që ai moment do të vijë me bashkë me fitoren e Ukrainës. Do keni një ballafaqim me presidentin serb? Gjithmonë kemi ballafaq. Faleminderit shumë. We are here to continue our support for Ukraine as a country that joined the rest of the world, the rest of democracy. Duke u bashkuar me pjesën tjetër të botës, me pjesën jemi këtu për të shprehur